interesin e tyre dhe kapitalit njerëzor që kanë dispozicion. E thënë ndryshe, sot, pa asnjë diskutim, industrinë e turizmit në Shqipëri, jo vetëm që ka vende pune, po ka vende pune me gatishmërinë për të paguar njësoj si në vendet rrethorë. Problemi është aftësia. Përtej, pastaj edhe argumenteve dhe keq informimit që pengon njerëz që nga vendi ynë kanë shkuar, le të themi, në Greqi, që punojnë në sektorin e turizmit në Greqi, dhe që po të kthehen dhe të angazhohen në sektorin e turizmit në Shqipëri, pa diskutim që në fund muajit do kenë një bilanc të ardhurash më pozitiv. Sepse do të jenë pranë shtëpisë tyre, do të kenë shpenzime shumë modeste transporti, do të kenë taksa shumë më të ulta e kështu me radhë. Dhe solla si shembull turizmin, po kjo vlen për të gjitha fushat. Në ndërkohë, arsimi ynë profesional ka bërë hapa të rëndësishëm përpara, por sot është në nevojën për të bërë një hap të madh përpara, duke konsideruar që në një farë mënyre baza për ta hedhur këtë hap është vendosur. Dhe ky hap i madh përpara është pikërisht dualizimi i arsimit profesional, duke spostuar në fushën ku zhvillohet rrugëtaria ekonomike, pra në mjedisin sipërmarrës, pjesën kryesore të ditëve të shkollës. Mirë po, që t'jemi të qartë, dhe kjo është pika kyçe e gjithë këtij procesi, dhe është dhe pika kyçe e shqetësimit të gjithë ekspertëve të kësaj fushe që na kanë ndihmuar, mbështetur, asistuar për të ndërtuar këtë skemë të re. Këtu nuk bëhet fjalë për të sjellë sipërmarrjeve disa vajza dhe djem në mosh shumë të re që të përdoren si shërbëtor në mjedisin e punës. Këtu bëhet fjalë për të sjellë pranë sipërmarrjeve nxënës, të cilët gjatë kohës që qëndrojnë në mjedisin e sipërmarrjes duhet bëjnë shkollën dhe duhet të trajtohen me maksimumin e kujdesit, duke ndaluar rrepsisht abuzimin me ta. Dhe abuzim në këtë rast do të thotë ti marrësh nga procesi mësimor dhe ti fusësh në punë, në ndërkohë që ata po përgatiten që të në punë, por nuk janë aty për të bërë punë që vinë nga nevoja e sipërmarrjes përkatëse dhe nga mungesa e burimeve njerëzore që mund të ketë sipërmarrje. E thënë ndryshe, nëse dikush vjen në një hotel për të marrë arsimimin e nevojshëm profesional për recepcionin, që nuk do të thotë që ai vjen aty për të marrë e për të vënë atje në recepcion, me që në recepcion mungon dikush, apo me që në recepcion duhet dikush për. Pra, ky është një investim, i cili sigurisht kthehet si çdo investim, por nuk funksionon si një investim që kthehet në të njëjtën kohë që zhvillohet investimi. Kjo duhet të jetë shumë, shumë e qartë.
Dhe kulturalisht ne kemi ende një problem të madh në botën e supermarketit. Po jo vetëm në botën e supermarketit. Unë besoj që ne këtë e kemi problem kulturor edhe në sektorin publik. Nëse shohim supermarketet e mëdha globale, ndërkombëtare, dhe nëse futemi pak tek investimet që ata bëjnë në burimet njerëzore, do të shohim diçka që është mbreslënëse. Sa më shumë investojnë tek burimet e tyre njerëzore, aq më shumë rritet suksesi, norma e suksesit tyre në aspektin e pozicionin treg. Dhe ka plot shëmbuj dhe ka plot grafik që ilustrojnë të. Dhe nëse marim për shëmbu kompanit më të mëdha globale që janë sot në botën e teknologjisë, do të shikojmë që pozicioni i tyre në treg është në proporcion 100% të drejtë me investimin e brendshëm të tyre për burimet e tyre njerëzore. Kush e ka ndërtuar këtë hotel, po e ka pas absolutisht problem që të bëjë më të mirën për të marrë gjithë këto mallra nga importi, duke paguar për të krijuar këtë stafë. Po pa diskutim, nuk ka menduar që në tjetën kohë të investoj tek njerëzit që do të mirëmbajnë të stafë. Në planet e investimit të kompanive tona, ky komponent është në rastin më të mirë minimal dhe në rastin përgjithshëm zero. Dhe pastaj ndërtohet hoteli, ndërtohet fabrika, ndërtohet infrastruktura për kace për një aktivitet caktuar dhe fillon kërkohen punëtor. Nuk funksionon. Dhe pastaj është një dhimbje koke e përditshme, e vazhdueshme. Mjafton të takosh 5 minuta me çdo supermarket dhe përveç faktit që ankohen që nuk janë mirë ekonomikisht, se kjo është skema, kjo nuk diskutohet, me njerë do të fillojnë të tonë, skemi njerë. Vinë, ikin. Vinë, ikin. Skanë. Kjo kërkon një adresim kulturor në atë parë, për të kuptuar gjithë që ashtu si që bëhet plani për ndërtuar hotelin, bëhet plani për ndërtuar burimet njerëzore që do mbajnë hotelin. Ashtu si që bëhet volumi investimit për gjithë shka ka hotelin nga muret tek dyshemet, tek krevatët, tek dyshekët, tek jastëkët e tjere tjere, duhet bërë dhe plani paralelisht që të filloj në ndërkohë që po e ndërton hotelin, të investosh që në momentin kur hoteli ka mbaruar, bashkë me jastëkët edhe me çarçafët, që jenë njerëzit që ato materiale të shtrenjta që janë futur aty, të dinë ti menaxhojnë, ti mirëmbajnë dhe tjerë, dhe sigurisht të dinë ti harmonizojnë me kulturën e shërbimit. Thënë këto, ne jemi përgatitur të hymë në këtë fazë me një vit pilotimi, si që përmëndi zonës ministria, dhe unë nuk dua ti përsëris, por dua të prek një element. Ne nuk mund të presim
që ndryshimi kulturor të ndodhë kur të ndodhë. Prandaj, që sot, punëdhënësit e mdhenjë, të gjitha biznesmenët e ndatë Republikës së Shqipërisë duhet të dinë që 1% e shpenzimeve të tyre totale do shkojë për këtë punë. Dhe ose do shkojë për këtë punë, ose do t'ju merret për këtë punë. Dhe do të krijojmë fondin kombëtar të aftësimit, i cili do të mbështes gjithë të proces, duke mos e lënë thjesht në vullnetin e sipërmarrjeve, mbi një bazë sistemi kuotash dhe kontributesh që do të shkojnë për të financuar pikërisht zhvillimin e kapitalit njerëzor, si dhe gjithë këtë skemë të arsimit profesional dual. Tani, ende jemi duke diskutuar opsionet dhe natyrisht këtu është shumë e rëndësishme që të vazhdoj diskutimi që është hapur me kompanitë. Por opsioni më i mundur është që ky 1% duhet të investohet për trajnimin në vazhdim të personelit dhe për pjesëmarrjen në këtë skemë të arsimimit dual. Shpenzimet e bëra në kuadër të pagesës së nxënësve që do të marrin pjesë në arsimin dual, do konsiderohen shpenzimet të zbritshme nga taksa. Ndërkohë që kush nuk do të futet në këtë proces, do duhet ta derdhi këtë si kontribut plus taksës. Pra, 15% taks, po. Mbi këtë 15% do tjetë një kontribut ekstra që si pas masis kompanive, si pas masis gjirës e tjere tjere, që dhe shkoj nga 0,5 dhe 1% të shpenzive të tari vetore, dhe që do derdhe në fondin kombëtar të aftësim. Sigurisht që fondi do të jetë një fond publik, por do të menaxhohet bashkë me përfaqësuesit e sipërmarrjes, dhe do të shpenzohet vetëm për të punë. Nuk do të jenë të ardhura siç janë të ardhura që vinë nga taksat dhe që shpërndahen për nevojat e investimeve të shpenzimeve të shtetit, por do të jenë të ardhura që do të jenë në këtë fond dhe do të shpenzohen vetëm për të punë.